Po një tik për jo më shumë se amerikan. Për më bën një tik. Po do të pajtosh. Kena integru policin. Pajtosh me kastratin që kastrati thon më shumë i besoi Escobarit se Kurtin. Unë besoj zotit Kurti dhe çdo kryeministri që është kryeministri i vendit tëm më shumë se jo zotit Escobar, po secilit politikan që na i don të mirën. Sepse unë votoj kryeministrin tëm si qytetari kësoj republike, jo teknokratët, burokratët, qofshin ata dhe të tjerë, dhe miqë tonë, dhe partner tonë. Kështu, unë në këtë premisë, ndoshta edhe jam gabim, nuk funksionoj. Për mu, autoriteti i cilin përfaqëson dhe të cilin ti besoj, është autoriteti të cilin ja jap unë votën në këtë demokracinë time. Jo, të tjerët kanë të drejtë ti besojnë më shumë, të tjerët kanë të drejtë ti besojnë më shumë, më shumë kryeministrave, ambasadorave dhe zyrtarëve të shteteve tjera, qofshin ato edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. As Amerikas na ka themelu. Po, kastrati kur e ka bo Kosovë në shtete, ka bo shtetë demokratik, ku qytetarët e saj i zgjedhin liderët. Nuk diskutohet. Dhe qytetarët e saj, me gjithë përulsin edhe falimderimin e përjeshëm, eternal, ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës, se pa ta nasi shumë konë, me gjithat, kur na kam bo, nuk na kam bo, që na me vepru në premisën shka thu ti, jemi në regull, se ky ju një spëdi, e ja ku mordi shka i natin. Më ka gërdit një shka ky, e unë e s'pe pranoj këto. Kjo besoj që është të atit, për te pjekuris, mangësis se pjekuris politike, kisha më thonë. Dhe nuk është bërë regull, më thonë, kushtë tre përshamull, pa ta si shumë bështë. Ta rikonfirme edhe njerë. Do të thëtë, i besaj, 1 milion herë, më shumë. Se cili kryeministët vendit të. Më falë, shërbaz, si sa Albin Kurtit. Referencat historike të 2 dekadat të funit, 3 dekadat të funit, janë aty. Do të thë, Amerika, më rëmë përje, me ati sare me ketë, Kurti në anën tjetër. Por, i besej, po, gjithësi, i besej përshkak që Amerikanë janë investitorë të më dhënajt e arkitekturës sigurisë në Balkan. Nisy me mshelë Amerika, që shtu e kësha pasonë edhe pa 3 vjetë, Radovoni vjen të rrethi i smetit këtu, a kupton, e për 3 sekunda që ta komandonat e Facebook-au, ta staturave. E ku për din që përmëshin një sy? Veç të kry. Ku për din që përmëshin një sy? Hipotetikisht. Veç që po deklarot fitera? Pret, pret, pret. Një sy në mshelë Amerika.